Yarivada yapar. Asnigur patundur slar. Ve mejunya zirar. Çumundovakot. Api goyan de vajtova. Që nga në plakur e kuptova. Mjerdi keq pëse më ova. Syri më pullat. Dhe nga jeta u mërzita. Dhe nga lumi u vërvita. Që të vtes. Se u korita, ty trierë sot. Po ti zot më ngushëllove, pas një tjetre me lëshove, dhe nga vdekja me shpëtove, lavdi pa që sot. Dale moj se kam një fjal, se më rjedhin tjerë së të val, dale moj se s'ja më djal, dhe më secin dot. Dale moj, se më kapite, më këpute, më sfilite, prite, më jashikun prite, që të vjen me not. E arriva dhe ja thash, as një gur pa tundur slash, dhe më gjunja si hirash, që mundova kot. Hapi gojën dhe vajtova, që nga më plakur e kuptova, mardi keqë, ose më ova, syri më parlova.